Welcome back to Shqipify. This is part 2 of animals in Albanian. If you haven't checked part 1 yet, please go and check it. There are 15 Albanian words about animals along with 2 examples in real life sentences. We're going to do the same thing here, so let's start with the first one. Pool, chicken. Pool. Në mëngjes, gjyshja mbledh vezët pasi pulat kanë dalë nga koteci. In the morning, grandma collects the eggs after the chickens have left the hen house. Në mëngjes, gjyshja mbledh vezët pasi pulat kanë dalë nga koteci. Pula po kërkon ushqim në tokë. The chicken is looking for food on the ground. Pula po kërkon ushqim në tokë. Gjel, rooster. Gjel. Gjelin e kuq e pam duke ecur në përobor pran pulave. We saw the red rooster walking around the yard near the chickens. Gjelin e kuq e pam duke ecur në përobor pran pulave. Gjeli këndon shumë herët në mëngjes. The rooster crows very early in the morning. Gjeli këndon shumë herët në mëngjes. Ros, duck. Ros. Në park, pam një ros që po ushqente të vegjlit pran ujit. In the park, we saw a duck feeding its young near the water. Në park, pam një ros që po ushqente të vegjlit pran ujit. Rosa noton në liqen. The duck swims in the lake. Rosa noton në liqen. Gomar, donkey. Gomar. Gomari po ecën ngadalë në rrugën e fshatit. The donkey is walking slowly along the village road. Gomari po ecën ngadalë në rrugën e fshatit. Në fshat, pam një gomar pran një shtëpie të vjetër. In the village, we saw a donkey near an old house. Në fshat, pam një gomar pran një shtëpie të vjetër. Viç, calf. Viç. Fëmijët ishin shumë të lumtur kur pan një viç të vogël në fermë. The children were very happy when they saw a small calf on the farm. Fëmijët ishin shumë të lumtur kur pan një viç të vogël në fermë. Viçi i vogël qëndron pranë nënës së tij dhe pi qumësht. The little calf stays beside its mother and drinks milk. Viçi i vogël qëndron pranë nënës së tij dhe pi qumësht. Qenj, lamb. Qenj. Qenji i vogël po vrapon pranë nënës së tij. The little lamb is running beside its mother. Qenji i vogël po vrapon pranë nënës së tij. Në pranverë mund të shohësh shumë qengja në fush. In spring, you can see many lambs in the field. Në pranverë mund të shohësh shumë qengja në fush. Ari, bear. Ari. Në dokumentarin që pam, një ari po ecte
pranë një lumi në mal. In the documentary we watched, a bear was walking near a river in the mountains. Në dokumentarin që pam, një ari po ecste pranë një lumi në mal. Në Shqipëri ka disa arinj në male. In Albania, there are some bears in the mountains. Në Shqipëri ka disa arinj në male. Ujk, a wolf. Ujk. Ujku jeton në pyje dhe zakonisht lëviz në grupe. The wolf lives in forests and usually moves in groups. Ujku jeton në pyje dhe zakonisht lëviz në grupe. Në mbrëmje, dëgjuam një ujk që u lërinte larg. In the evening, we heard a wolf howling far away. Në mbrëmje, dëgjuam një ujk që u lërinte larg. Dhelpër, a fox. Dhelpër. Dhelpra e kuqe kaloi shpejt në përfush. The red fox quickly crossed the field. Dhelpra e kuqe kaloi shpejt në përfush. Një mëngjes pam një dhelpër pranë pyllit. One morning we saw a fox near the forest. Një mëngjes pam një dhelpër pranë pyllit. Luan, lion. Luan. Luani I madh po pushonte nën një pemë. The big lion was resting under a tree. Luani I madh po pushonte nën një pemë. Në kopshtin zoologjik pam një luan që po ecste ngadalë. At the zoo, we saw a lion slowly walking. Në kopshtin zoologjik pam një luan që po ecste ngadalë. Tiger, a tiger. Tiger. Tigri po ecste ngadalë në përpyll dhe po kërkonte ushqim. The tiger was walking slowly through the forest and looking for food. Tigri po ecste ngadalë në përpyll dhe po kërkonte ushqim. Fëmijët u habitën kur pan sa I madh ishte tigri. The children were surprised when they saw how big the tiger was. Fëmijët u habitën kur pan sa I madh ishte tigri. Elefant, elephant. Elefant. Në dokumentar pam një elefant të madh duke ecur me tufën e tij. In the documentary, we saw a large elephant walking with its herd. Në dokumentar pam një elefant të madh duke ecur me tufën e tij. Vajzës sime të vogël I pëlqejnë shumë elefantët. My little daughter really likes elephants. Vajzës sime të vogël I pëlqejnë shumë elefantët. Majmun, monkey, majmun. Majmunët po luanin me njëri tjetrin dhe po kërcenin nga dega në deg. The monkeys were playing with each other and jumping from branch to branch. Majmunët po luanin me njëri tjetrin
dhe po kërcenin nga dega në deg. Majmuni u ngjit shpejt në pemë për të marrë një frut. The monkey quickly climbed the tree to get a fruit. Majmuni u ngjit shpejt në pemë për të marrë një frut. Great job! Now you know another 15 Albanian words about animals. Try to say a few of them from memory. And as I mentioned in the other video, make sure to check the flashcard deck Animals and Nature. There are about 85-90 words there. The flashcards help you with spaced memory to remember words more long-term and to practice them in everyday speaking. Each word is accompanied by a full sentence, and audio is coming very soon. I'm working on it as much as I can. Along with the Animals and Nature flashcard deck, please make sure to check all the others. I think there's about 13 or 14 more, and many more are actually coming soon. As always, if you have any inquiry about anything about the Albanian language or how I can help, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Please consider also becoming a member of the channel to help support my work and also to get access to members-only videos as long as with the big Slow Albanian podcast. Let me know in the comments, cila është kafsha juaj e preferuar? Which is your favorite animal? I look forward to checking your responses, and I will see you in our next video.